Pas festës në familje, besimtarët krishterë në mesnatën e 24 vjetorit u bashkuan në katedralën Shënëna Terezë në Prishtinë për meshën e lindjes së Krishtit. Megjithëse situatë pandemia atyri u mundësua mbajtja e meshës në mënyrë që secili mysafir të dezinfektohet në hyrje të katedrales, po ashtu të mbahet maska dhe distanca gjatër kohës. Lutjet e tyre, padyshim në këtë festë të shenjtë, ishte që pandemia të marrë fund dhe viti 2021 të nisë mbarë për njerëzimin. Për mu janë shumë të rëndësishme kryqëlindjet, më japin gëzim të tepër edhe dashuri, kështu që ka qenë diçka shumë vendim i mirë, mënoj që është leju pjesëmarrja në mesh, edhe na si besimtarë jemi tu mundu me i respektu rregullat. Për shumë atë me zemër të bardhë, uroj që viti jashëm, me që një viti mbarë për gjithë, zotë mi e u pritëmarën gjithëve. Ka qenë një vit shumë sfidus, po definitivisht ka qenë një mundësi e mirë me kuptu ma shumë se qka është me rëndësi për neve. Falënderimet nga i peshvi Kosovës, Zotit Gjergji, ishin drejtuar stafit mjekësor, derisa tha se kremtimi këtë vit është më i bukur, pasi do të festohet më me përshpirtëri. Dëshiroj të theksoj që ne të ndërprej jemi lutën për gjitha të burra dhe gra, mjekë, infermjerë dhe kërë qëfar do tjetër të cëllët pa u lodhur si shtot popëve të erin pikën e fundit janë përpjekur për të vuën në shërbim të jetëve të njësve. A i ftoi përgjegjësit politik dhe institucional që të rindërtojnë besimin e humbur me njëri tjetrin. Që të rigjejnë urtin e të parëve. Entuziasmin e dikurshëm që keshit për lirit, dhe vëllëtin që kishim për pace. Përveç në katedralen e Prishtinës, mesha e Krishtlindjes është mbajtur edhe në kishat e tjera të vendit, në mponjë të njëjtat masa sigurie anti-Covid. Alberta Shani, Top Channel, Prishtinë.